Ëndra e çdo fëmije të akademiste Uta Basket është që një ditë vesh fanelën e ekipit të parë të qytetit dhe ta përfaqësoj atë denjësisht si brenda ashtu dhe jashtë vendit. Për të evidentuar talentet e rinj në sportin e basketbollit, por dhe për të shkëmbyer eksperjenca me ekipe të tjera si motra, Akademia Teuta ka zhvilluar dje një aktivitet midis ekipeve të grup moshave 8, 10 dhe 13 vjeç të qytetit bregdetar dhe të peslidhjes së Leshës. Aktiviteti u zhvillua në ambientet sportive të shkollës Gjergj Kastrioti dhe është ndjekur me mjaft interes nga sportashët të basketbollit dhe prindër të fëmijëve. Këta të fundit veçanërisht kanë qenë të emocionuar, pasi ëndra e gjithë secilit prej tyre është që një ditë të përfaqësoj skuadrën e zemrës në garat kombëtare, pse jo dhe në ato ndërkombëtare. Mikel Majko, trajner i akademisë prante Uta Basket, pasi falenderoi të gjithë ata që mundësuan këtë aktivitet, u shpreh se tashmë për basketbollin ka një interes në rritje, veçanërisht nga ana e mbështetësve, por dhe nga ana e prindërve për t'i orientuar fëmijët drejt këtij sporti. Që kemi një rritje tepër të madhe të fëmijëve, si dhe një falënderim të jashtëzakonshëm shkon edhe për drejtoreshën e shkollës Gjergj Kastrioti, zonjën Kela, e cila na ka bërë të mundur krijimin e kushteve tepër komode për zhvillimin e seancës stërvitore, si dhe një falënderim të jashtëzakonshëm shkon edhe për Bashkinë Durrës dhe presidentin zonjën Arçile Gorea, pa të cilën nuk do ishte bërë mundur dhe zhvillimi kaq i madh i basketbollit dursak në këto 4-5 vitet e fundit.